The tramway. Kanang të brëndshëm. Unë jam profesionist. E dilë të tëtë që është në nërkuz. E ndjena të kja në nërkuz, nuk e diskuton e. A pra të është bërli që që? A koma se kupton jo? A ta dhe të korruptuarit të. Ja në shketsim. Unë kam një parim, nuk e prek njeri unë në nërkuz. Që është në shketsim. Së më duhet? Unë atje, dhe gjenë avokat në mbrajem. Unë nuk di, janë të vërteta, apo se janë të vërteta. Provat danin vetëm gjyqë. Një gjykat e paanshme na jep të drejtën të besojmë që janë provat apo s'janë. Pik. Të tjera nuk lejnë, janë gazetari, edhe gazetari është serioze, kurse të tjera janë lafe. Popu. Po, Basha ndërkohë, që po bënë, si pas ju është politikisht? Basha hyri një histori. Atë që bërë që nëzore nga grupe parlamentar Saliut, qao partin demokratike. Kjemë realist, nëzore ja grupe pëse e non grata, i tha. Dërkot e? Por ama nëzore? Je non grata së mund të mrej, nuk mund të nba një partijet djatë në Shqipëri që ti e non grata në Amerikë. Tani do t'jemi dhe në qikë realist në bisedë. Dhe Basha ka thënë që unë ja thashë Saliut, të të djerë në ngrata se ma kërkojnë. Në të rishtë, të kërkojnë, në kërkojnë politika që të kanë zhjënë në ngrata, së mund të të lërë i kërë. Bile, politika amerikane tha, po e mori Saliu partinë demokratike, ne do të në zhjërim gjithë partinë në ngrata. A e mbani më? Prego. Murit me kokë do t'i bini. Pra, Basha yri një histori, kjo është rëndësishme si moment. Me mendimin tim, që nuk të përshtatet ty. Zotri, themë unë, po të provoj që ky është murë dhe ti ke kokë. Por nuk mund të të provoj, do që ty të është bushë mëndje që të thyë është murin me kokë, është puna jote. Pa të eksë. Dakor, kemi, kjo është gjëndje. Unë themë, a është murë. A i këtë të thëllë, unë e bëjë me kokë. Dakor, dhe, është mund në të vëtë bjerë. Do të rëzosh nuk e di, e di e i që ka kokën. Ndërko, për të mbyllur edhe njerë me binomin Dumani Blinken, sepse i bje e këshu tjetë, apo ja? Po Dumani është njeri u që e rrëdhja tje. Po, oke, njeri u që e rrëdhja tje, po tani duhet edhe njeri u që të vje aty, apo ja? Se rëndësi ka jo vetëm pozicion, institucioni, po dhe këpucët që ke veshti. A tje takoj, kuru e mrua e takoj ambasadori Amerikanë, tje ditën. Pse e zgatë? Ata në akort me atë. Zonjë, ne do të kishim të vështirë të flisnim, që se do kishim burimet të brëndshme, nuk do në lejoj, por ama ne nuk kemë nevoj për burimet të brëndshme, por sekretari shtetit i departamentit shtetit në Washington tha që spakun e drejtojmë ne. Unë pres që me drejtimin e spakut të shpjetojnë Shqiprin nga krimi organizuar dhe nga korupcioni. Pastaj, si do dalin problemet e fajsis, pa fajsiva është në qështje drejtsis. Dhe avokatve, pastaj. Është varë qëfar avokati marin. Naturisht.